Përshëndetje të ndëruar shikues, uroj të jeni mirë kudo që jeni. Përmes emisionit tonë ne trajtojmë tema të ndryshme, sikurse të tjerat edhe kësaj radhe kemi vendosur ta diskutojmë realisht një temë që ka të bëjë me gratë, pozicionin e gruave, udhëheqëse të tjera. Përderisa jemi nëna të mira dhe udhëheqëse të mira familjare, si më së jemi të mira edhe në udhëheqjen e bizneseve tona. Andaj gratë në biznes, pozicia e tyre dhe mundësia e tregut tonë është tema që do ta diskutojmë sot me të ftuarat e mia. Do të jetë zonja e Dona Demaj nga EcoCos, është një biznes i ri që ka të bëjë me riciklimin e vajit ushqimor dhe po ashtu do ta kem pas pak me Rita Azemi, e cila tashmë mirret me lule, me përpunimin e tyre, dërgesat e buxhetave dhe shumë çka tjetër. Andaj ne takohemi pas pak në studio me mysafirët e mia, por do e nisim siç do të jetë me këshillën, ndërsa në pjesën e dytë do ta kemi një material që i përshtatet shumë edhe temës të cilën ne kemi përzgjedhur sot për ta diskutuar. Përshëndetje. Unë jam Arbenita Gashi, estetiste e kozmetologjisë. Sot do të flasim në këshillën për eksfoliimin e fytyrës. Eksfoliimi do të thotë kur largohen të gjitha qelizat e vdekura në fytyrë. Eksfoliimi bëhet me anë të skrubit. Skrubi është në gjendje homogjene. Ky i fundit është në ka disa grimca të vogla, të cilën kur ta aplikojmë në fytyrën e tri zonat të fytyrës, duhet ta masazhojmë lart fytyrën deri në zhdukjen apo eliminimin e grimcave të vogla. Pasi që kemi eliminuar të gjitha grimcat e vogla, ajo formohet si shkum. Pastaj presim 2-3 minuta dhe pastrojmë fytyrën me ujë të vakët. Pas eksfoliimit me skrub apo acid AHA plus BHA, nuk duhet të vendosim asnjë serum tjetër. Jemi në studio tashmë të ndëruar shikues, është koha të nisim bisedat, të flasim për pozicat udhëheqëse të gruave. Tashmë është një lajm i mirë që vendin përfshin shumë gra udhëheqëse në biznese. Donën e kam tashmë këtu për të cilën me të cilën do të diskutojmë një temë të rëndësishme pra për biznesin, por edhe llojin që është më i veçantë. Mirëserdhe Dona. Mirëserdhe gjeta Mirit. Faleminderit. Mi e mirë se ardhur. Ju rastësisht e thash që është biznes shumë i veçantë, është bët fjalë për riciklimin e vajit ushqimor. Na tregua pak se nga ideja dhe çfarë është ky lloj biznesi. Po patjetër, kompania që drejtoj EcoCos merret me grumbullimin dhe procesimin e vajit të përdorur ushqimor. Më thonë, vaj përdorur është vaj që gatuajmë, që rrjedhimisht është vaj mbeturim prej pomfritit, prej lokumave, prej ushqimeve që janë nga fërgesat. EcoCos në vitin 2018, të më thonë, ka fillu, të më thonë, procesin e grumbullimit dhe të trajtimit fizik të kësaj mbeturine. Ideja në fakt ka ardhë nga partnerët tonë, që janë në Maqedoni, janë dy bizneset të tjera, është Suni Lenze dhe kompania VV Group, të cilët veç janë marrë, më thonë, me këtë veprimtari më herët dhe kanë ndesh që edhe në Kosovë, me që nuk ka pas asnjë kompani të tillë, të kemë shtrirje edhe në Kosovë dhe kështu, më thonë, ka fillu edhe bashkëpunimi. Dhe realisht që nga viti 2019, kur ne dhe jemi licencuar si kompania e parë dhe e vetme në Kosovë, kemi fillu, dhe më thonë, grumbullimin në teren të kësaj mbeturine, e cila deri në atë kohë, dhe më thonë, është trajtu në mënyrë jo adekuate. Jo adekuate, besoj që është hudhur kuda në... Pikrisht, është hudhur në për lumej, në për liqene, në për kanalizime, dhe thanë të drejtën edhe unë nuk kam qenë shumë e njohur me këtë lojtë të mbeturinës, me që me background, dhe më thonë, jam nga fusha e gazetarisë dhe nuk kam pas një uri shumë sa i përket ruajtjes ambientit. Mirë po qysh atëherë, dhe më thonë, e kom pas dhe sa shumë sasi e këci vaj, dhe më thonë, është hudhë në mënyrë adekuate dhe dëmet që janë shkaktu ambientit, si pasoj një mbeturine që ka mujtë, dhe më thonë, me untrajtu shumë mirë. E vërtet. E Dona, ju tha që bën grumbullimin e vajit nga biznesat, po sa janë ato të hapura, si e kanë pritu realisht dhe sa kanë qenë të njohura për reciklimin e vajit ushqimor? Sigurisht, si gjdo veprimtari në fillim has në disa ngecje, në disa kundërshtime, vështërsi. Edhe në fillim, kur kemi prezentu idejën, qoftë të bizneset, po flas bizneset janë restoranet, me që janë prodhues më të mëdhej të vajit të mbeturin, ju është duk në shta si një kohë e humbët që ta marin, ta grumbullojnë, edhe ta ruajnë atë vajt, dhe risuat të dorëzojnë dhe më tonë tek një.
Mirë po, me vedisimin edhe të klientëve tonë, dhe sigurisht në këmbim ne edhe bëjmë pagesë për vajin që e marim, tash e 6 viteve që është kriju një raport B2B, le të themi, që është shumë i mirë fillt edhe kemi klientelën shumë të mirë, dhe tash të më thonë edhe ne, mirë po vetëm, jo vetëm bizneset, mirë po ka fillu ndërgjegjësimi edhe ndër qytetarët. Unë sot, më thonë, kam edhe shumë anvise që atë më pysin se qka të bojmë ne, me që ne punojmë kryesisht. Po, këtu do doja edhe pak të ndalem, do sot ne po flasim për bizneset, nështë a restorane që ofrojnë këtë shërbim dhe këni arritë marveshje, po qëfar të bëjmë ne, e dim që dhe ne kemi probleme me këtë loj vaje, se kanalizime tona mund të mbyllën nëse e hudhe ma. Pa tjetër, unë kisha dashë më thonë me potencu, vetëm në vitin e kaluar, vitin 2023, ne i kemi përmbyllë me 600 tonë mbeturin të vaje që i kemi eksportu. Dhe gjithë kjo sasi është marrë vetëm nga restoranet edhe prodhus e mbejtë më thonë të vaje mbeturin që janë gastronomia. Mirë, por me anvisrit ne nuk kemi bashkëpunim për shkak se kërkon një logistik të madhe. Unë disa herë në disa takime që kam pas, qoftë në disa tryeza, le të themi, me përfaqësues nga komunat të ndryshme, po edhe me qeveritar, kam bërë thirrje që të kemi një bashkëpunim, ne si biznes mund të ofrojmë shërbimin, mirë, po kjo kërkon, domethënë, nëpër anvisri kërkon një logjistik shumë më të madhe dhe neve na duhet patjetër që të kemi një organizim që është institucional. Për këtë ne jemi shumë të hapur, mirë, po na nevojitet për kraja, prandaj nëse ne, siç e potencova, kemi arritur që 600 tonë mbeturin të eksportojmë nga gastronomia, një sasi shumë e madhe prej anvisrisë vazhdojnë që të trajtohet në mënyrë jo adekuate, që besoj që është një dëm shumë i madhë që i bëhet ambientit. Për shembull, dëmat që ju i keni mësuar që mund t'i bën ambientit, cilat janë? Po pa tjetër, do me thonë një litër vaj ndot disa ton litra ujë, nëse ai do më thonë derdhet në lumej ose liqej. Pas e i blokën kanalizimin, do më thonë, ne e shojmë edhe në shtëpi, do më thonë, nëse e hudhim vajin tek lavamani, automatikisht do më thonë, ajo është një sasi e trash që e blokën e mbyll kanalizimin. Në janë dëmet që nështë anë aty për aty nuk i vrejmë, mirë po që tokës indikojnë shumë, sidomos në aspekt afatgjat. Prandaj nëse një mbeturin ka potencial që të shëndrohet në një zhvillim ekonomik të më të tjeshëm, në një energji të ripërtrishme, si që është vajnë beturin, pse të mos trajtohet edhe të hyhet në punë. E vërtet, qëfar reciklohet dhe qëfar bëhet? Po, dhe më thonë, ne në Kosovë bëjmë vetëm trajtimin fizik, dhe më thonë grumbullimin edhe trajtimin fizik, që i bjen procesi i parë, në ndërkohë, komplet, dhe më thonë, sasia eksportohet edhe në BE dhe atje shëndrohet në bionaft. Do më thonë, vlenë të theksohet sepse bëja sigurisht, do më thonë, nëse cilin e aspekt, mirë po kanë zhvillim shumë të madhë se sa ne, edhe ata përdorin kryesisht në agrokultur, në kampanja, sepse nuk dëshirojnë që të mirat materiale që vinë nga toka të ndoten, prandaj vaj, do më thonë, që shëndrohet në bionaft, është pa dioksid karboni dhe nuk i bëndam frutave dhe të mirave që vinë nga toka. Interesant, po besimin, a ka qenë indërsial faktikisht kur të kampanjë grua me këtë faktikisht biznes të veçantë, ju dhe zakonshëm, si pritën gratë të udhëheqës të bizneseve të këne? Mirjet, është pak e çuditshme te ne si shoqëri, ne jemi mësu dhe më thonë të pranojmë gratë të cilat janë në pozita kryesisht politike. Ne kemi presidentën, do më thonë kemi pas dy presidente, kemi shumë gra që janë të përshira në politikë, mirë posaj, përket aspektit teknikë edhe punëve të teknike, atëherë ngurojmë. E shuajmë një burë, dishtë. Po, do më thonë me njerë mendojmë që një burë duhet të jetë udhëhec si një biznesit teknikë. Ndoshta duhet me uthy tabut edhe si natyrë nështë akom dashtë që pikrisht këte me sfidu. Jo, do më dëshmërisht, duhet me qenë burat qoftë, sepse ne vetë nuk dalim nështë në teren, mirë po, edhe të punë të teknike u dhiqen shumë mirë nga gratë, jemi më detajiste. Gjësësin, ne kemi një material të shohem bashk dhe rikëthejemi në studio, për pak do të kemi edhe një mësafiri tjetër, por që ka një profesion përthuaj se kri tjetër, do flasim edhe për lullet dhe sa ne jemi romantik dhe për cilat raste kryesisht i dërgojmë lullet, por edhe atë temë do të diskutojmë bashk në studio. La pas Kroacin e biznesin e familjes jashtë vendit për të kthyer në Kosovë edhe më fuqishëm. Kthimi në vendlindje nuk ishte e lehtë për Afrodita Muratin, pasi punë nuk gjeti.
Kjo nuk e ndaloj, por e shtyu në një sukses më të madh drejt hapjes së biznesit të saj. Si filloi gjithë ky rrugtim, na e tregon vet Afrodita. Pasi u kthema mbas luftës, u koncentrova së pare, u kthym pas gjë, gjithçka kena filluar nga zero. Dhe atëherë mbeta vetë keq, më duket diqysh një jetë pa lidhje, diqysh me kon një person që mundet gjithçka me bë dhe me najtë në shtëpi. Dhe thasht filloj një biznes. Fillova me kultivimin e mjedrës, dhe një projekt shumë i qëlluar aplikova në komunën e Podujevës dhe gjeta për kraje tem të drejten kër e kom po e mërën tem u ka do t'ishka shumë që veçve se t'merësh me bujtësi për një femën t'ishka ka qenë ma e re, t'isha më ndoshta dhe ka me posë dhe para gjithime. E gjithë ideja e biznesit filloi po në shtëpinë e saj ku më pas e shëndëroj në punëtori. Saj për këtë objektit ku jemi sot, këtu ka shenë një dhomë kur ka jem këtyr nga Kroacia, dhe me thonë diri saj kena ndërtu shtëpin, edhe me më këtë thonë dikur që kjo do të shëndërot në biznes, nuk e kësha para me ndu, kështu të gjitha këtu dhomë atë cilë atë kena posë garaja e kena shëndëru në biznes. Së pari filloj me frutat që kultivoj vetë, e më pas e zgjeroj edhe me një frut tjetër, që tani do të bëj lëngu më i shitur i saj. Disa pem të këto që i kisha të bashkë qëstime, pasaj fillova me disa gjemat mjedrës, ku fillova që fillova kultivimin, mjedrën e frest, fillova të merja pisë në panajire, pas në fillova në dhe trajnime të shumëta, dhe ndalë nga dalë 3 vite shkuon ashtu, dhe në vitin 2017 fillova me kultivimin në Aronis, që ka qenë një prot ma i ri inovativ në Kosovë. Mirë po, përveç fidoaneve nga komuna e Podujevës, përkrahje me mjete financiare nuk kishte. Nga institucionet tjera nuk kom pas diçka përkrahje, po i falenderoj gjitha ata që më kanë përkrahë, organizata si tash me pajisje, neve na nevojitet se biznes, e sidomos neve grave të na përkrahen ma shumë, e sidomos prodhimin dhe ma në prodhimet të cilat ja vritim edhe vlerën se prot që e përpunojmë, të vetë ne po zgjerohemi dhe shpesoj se do të gjemi edhe përkrahje nga institucionet, si nga qeveria, si nga ministrit. Sfidat nuk munguan, por me përkrahje në fëmijëve gjeti edhe zgjidhje. Dhem të drejten gjatë kohës pandemis, kur ka qenë diçka krejt e papritur, kur erë pandemija se nuk i nakon pregaditën, sfida me mëllë ka qenë ato thash do të dështaj. Dhe thash, na si biznes, i falenderoj fëmine mi, tre ekonomistat e mi, atëherë u ollë me thash, ka me bane, thash, vajze vogël, tha, non tha, do të fillojnë ta me shqitjen online. Thash, qysh me shqitjen online, nuk e kisha idejnë, tha, është ideja ime, tha, do të fillojna. Cilat janë efektet shëruese të këtij lëngu dhe si përpunohet, e shohim procesin. Këtu jemi në pjesën ku e bojna përpunimin e lëngut të Aronis, dhe më thonë këtu bëhet shtrydhja, këtu i kena mbushje, dhe këtu bëhet byllja. Dhe më thonë për një minutë, 7 bushën lëngë, 7 byllën, pasta i këtu është pasterizimi, pasterizimi në pëndë. Jetëgjatësia produktit, kur byllët është 2 vite, po kur të hapët shishja, dhe më thonë është 15 ditë të ruhët në frigorifer, dhe më brenda 15 ditë e më përdorë që është krejt natural bëllë. Aronia se efekte dëmohë që ndikon është drejtë për drejtë stabilizimi e sheqerit dhe yndyrës në gjakt, pastron infekcionet urinare, është antikancerogen, ndikon tek imuniteti pa gjaksia, mbrojtja e syve, boronica e malit është forcimi e shtrave për sy, për tension është pak me e but, mund të përdorin edhe fëmija,
janë produkte 100% naturale. Afërdita ka edhe një porosi për të gjitha gratë që kanë synim të hapin biznese. Por çdo grua tham se çdo ide që ka, sa do jo vetëm veç me bujqësi, po çdo ide që ka ja vlen me fillu, kjenë të godzemshme, kam gojse dhe sukcesi nuk mungan. Dhe ta kemë për krahin e familjes bashkëshortit. Afërdita Murati deri më tani ka mbajtur edhe trajnime duke mbështetur gratë me idetë e tyre ndërmarrëse. Jemi rikthyer në studio, ne do vazhdojmë të flasim për gratë udhëheqëse të bizneseve të ndryshme. Tashmë bisedën sonë ju ka bashkuar edhe Merita. Mirëseerdhe Merita. Mirëseerdhe Gjeta, faleminderit për ftesën. Jemi mirë se ardhur. Do flasim pak për lulet dhe biznesin të cilin tashmë e ke shumë të veçantë. Si për zgjodhe? Faleminderit shumë. Spare un kam filluar të punoj me lulet në studimet e mia ku kam vazhdu dikon 3 vite me punu me lule dhe pastaj për një moment kam filluar biznesin tem ku së bashku me dëmëthon me përkrajën e familjes timbe e kam hapur dyqanin Flamey Flower Shop që tashtë i ka dikon një vjet e gjys gati se 2 vite edhe është të ecë shumë mirë. A janë shqiptarët romantik realisht? Për çfarë rast e dhurojmë lule? Po, në fakt janë, edhe pse nuk njihën si romantik, janë, përshka ka shumë rasti që dhurojnë lule, për përvjetore, për diplomem, për ditëlindje, për festën e gruas, 7 mars, 8 mars, dhe më thonë, gjitha këto dhurojnë lule, por edhe për qafë. Po, do flasim në shumë qka tjetër për lullet me që ato përveç që janë të bukraja romantike ta bëjnë një farëndjesje. Të ndalim edhe pak të Edona, a janë duke u thyrë këto barjera, duke u njësër nga ju dhe besoj edhe shumë gratë të tjera, ato e sukses shumë në biznes? Po, Mirjet, besoj që po, janë duke u thyrë barjera, sepse tash do më tonë kemi shambuj të ndryshëm të grave të cilat kanë dëshmu me punë edhe me përkushtim, që profesionet nuk dalohë në bazat gjinore. Kemi gra që janë të sukseshme edhe në fushat të tjera, dhe më thonë, si që përmenda, jo veç nga jo që e thash në politikë, mirë po kemi edhe në aspektin teknik, kemi inxinjere të ndryshme, kështu që besoj që po. Gjithsesi, dhe më thonë, gjithmonë duhet të ngritet më tepër vetëdia, që të përkrahim, flasë të përkrajmë vajzat e reja më tepër, sepse gratë veç se ato e kanë kriju pjekurin e tyre, mirë po të përkrajmë vajzat e reja dhe të motivojmë ato që profesionet nuk dalojnë, si që përmenda në baza gjinore, nuk ka profesionet të cilat të dalojnë. Pra ndaj, mendoj që po, ka shpresë dhe progres në këtë aspekt. Mirë të flasim edhe pak për lullet për qëndrushmërin e tyre. Një buqet lullet, sa ka qëndrushmëri? Në varet nga ambijenti se ku qëndrojnë, varsisht në një javë, po edhe më shumë. Nëse veç personi që e pranon buqetën është detajist dhe është i përkushtuar për më kujdes, qëndrojnë edhe më gjatë. Përveç një vazo me ujë, qëka qëtër duhet? Aja duhet ndryqim, a duhet temperatura? Duhet, po, temperatura me qenë ma eftovë, cësa ambijenti i dhomës, për shamëll freskimi bishtaf të lulles, ndrimi ujit gjithë dy det, mi aftojnë këto që me qëndru një buqet ma gjatë. Dërta lullet e mbranqme të tjera, si që është kjo jona dhe të tjera që kemi? Po zakonisht klientat që blejnë lullet e këni, gjithmonë e marin edhe një informuat shtesë që shme u kujtes. Për shamëll, jënë disa lullet që kanë kujtesin ma të veçantë, jënë disa lullet që edhe nëse harën për me ju jitë, nuk prishën ose nuk vyshken, po për gjithësi të gjitha lullet e kanë u jitë janë njëherë në javë. Mirë, nga mosha të shumën që jemi aftë e resa i përket biznesit, po ku e ke mësuar se e do një falloj artje dhe punimi buqetav dhe të tjera? Gjatë 3 viteve që kom punu me lullet, veç e kom kuptu që më pëlqen që kjo punë shumë edhe nuk kisha do ashtë me ndru diqka në aspektin e profesionit ta. Më pëlqen me kriju diqka të veçantë, më pëlqen me ju kushtu rëndësi detajeve, pashtu edhe puna me lullet është shumë
e mirë se kur e shet që dikush që pranan lule, lumturot prej qasaj, të bënë muni edhe ty mirë se ti të e punu qatë punë. Mirë shumë. Edon, përveç motivimi dhe dëshirës të një gruaje në biznes, duhet edhe përkroje nga familja dhe të tjere. Të dim që e një non, me tre fëmijë, dhe ndru profesion, nëse më thejmë, nga gazetare, tashma në bizneswoman. Po, nevojitet për kroja, nështë ma te përse sa për kroja, nevojitet që nëse njerëzit dyshojnë të pak të në të mos të demotivojnë. Mendoj se pëse ne si shoqëri pak kemi potencial që ti, po tendencë që ti demotivojmë. Jo nështë me tendencën e keqe, mirë po jo sepse mirë je këtu, je qetë, je rahat dhe gjdo sfidere, sigurisht që vje edhe me disa pasoja, mund të themi. Kështë që përkrajnë më të madhe e kom pasë prej burit, sigurisht, të dytë kemi vendosë që të sfidohemi në një veprimtari që në shtasë është ndërlidhë fare me profesionet tona, sigurisht kemi pasë, me thonë, të tjertë që na kanë tërhek vrejtjen, jo mës, po gaboni, jo ashtu mirë, po përveç prej burit, përkrajnë më të madhe mund të thamë që e kom pasë prej partnerve, të cilët si që i përmenda, dëmë thonë, janë në Macedoni. Nëse ata kam besu që unë si grumuj me udhejqë biznesin, i cili, dëmë thonë, maherët nuk ka egzistu në Kosovë, ata kam vrejtë që nështë ta kom pasë potencial, atër edhe të tjera, dëmë thonë, kanë qenë shumë më të lehta. Sigurisht, Mirita është më ere, veprimtaria sa e shumë delikatë, është shumë e bukur, mirë po, ajo që mund ka motivu më stej për mi, është pasi që unë kom fillu biznesin, edhe e kom pa, dëmë thonë, të metat që mund t'i siel vaj për dorë nëse trajtojt jo në mënyrë adekuate dhe dëme që i shkakton ambientit, që i shkakton ujit, qka t'i bëjmë luleve pastaj. Më thonë, aj uj automatikisht dëme thonë do t'i dëmtoj edhe lulet edhe biosfera në tërsi. Kështu që qajo, më thonë, ka që nështa një prej motiveve ma të mdoja që edhe pse nuk e kom njoftë si veprimtari, kom hullumtu edhe besoj që kemi... Se edhe është edhe pak e njohur, po besoj që ju jeni duke promovuar një gjëtë t'il dhe tash më biznisit edhe vetë ju ofruhen. Po, tash do me thonë, ka ndru situata le temi, sepse sigurisht edhe PR-je bënd të vetën, mirë po nëse ajo që ka qenë më e mira ka qenë sepse ne në këmbim, si që përmenda edhe e paguim këtë vaj, kështu që nëse dikush më përpara e ka derdhë në mënyrë jo adekuate në për kanalizime, nuk ka përfitu asgjë, mirë po në shtanë ndërgjegje e ka ditë që po bën një dam, sot e ka shumë të lehtë që ta ruaj vajin, edhe pastaj ta dërzoj tek ne, edhe sigurisht në këmbim të merë një liter, ka qenë 50 cent, nuk dini se është rritur. Në shifrat nuk do të doja që të përmenda se vajin për tonë, po, varion me berës. Me berës. Si kur nafta, dhe me thonë, në gjithdo ditë, brenda ditës në shta ka luhatje të qmimeve, edhe me vajin e për tonë është njësoj, sepse produkt final është të bio nafta. Mirë, të vlasim edhe pak për lule, da ke qenë inspirimin do një shoqe, kolege, apo pse ju edhe kojshia? Po, në fakt, shumë njerëz janë inspiru, jo vetëm një biznes me lullë, po kure kanë po që më në një mo shumë tre, kom arrit me menagju krejt dyqanin e krejt biznesin tam, kanë thonë që shumë njerëz më kanë thonë që edhe në po du, edhe në po du me bu këta, po ashtu dhe shumë klienta më kanë thonë që edhe në kam qef me pas një dyqan si tonin edhe kjo më ka bati për më një mirë dhe me vazhdu ma shumë të utja. A ke bashkëpunime me kompani të ndryshme apo dhe i ke tash më klient e regullt? Kom klient të regullt që shumicën e rastëm nuk kom ndrojnë, po edhe kom bashkëpunime me shumë kompani të ndryshme. A mundemi me porosit dhe ju e bëni dërgesën apo duhet dhe të më drejt për drejt? Po, mundemi me porosit edhe online edhe pagisat mundet më bo online edhe ne i dërgojnë porosin ku dhe që doni jo. Po kënë vështërësi me furnizimin e lojeve të luleve, se edhim që vendujen nuk është edhe prodhues e luleve të veçanta? Në fakt, po, më i me thonë që po se shumica e luleve veç se nuk vinë në Kosovë, është shumë vështirë përshkak që klienti ka njëherë të alip një lule, po ti nuk e ki edhe përshamë mu të pak të në vjanë shumë këtë që mi thonë nuk është, se të pak të njëra një biznes që mënome mi a ofru klientit në se cilën kohë, lullën që e preferën, po unë furnizona dhe prej vendeve tjera, jo vetëm prej Kosovës, e kom mundësu kështë që
klienta aftë mi më smi u thonë, jo, të nkohen, jo, nuk është kjo, jo. Rajoni është pak më mirë me, nga ne, për shumë po, Shqipëria. Më po, Shqipëria është shumë më mirë me furnizim të luleve, se sa Kosova. Lachet mas kërkume të lule, është rëndafilave. Përveç rëndafilave, këto ko ka fillu edhe tulipani me u kërku shumë, pastaj është edhe peonia, hydrangea, jënë disa lule matë veçanta, por përgjithsi të rëndafilat jënë gjithmonë të kërkuar. Gjithmonë të kërkuar dhe besoj që për raste të ndryshme. Të flasim edhe pak e dona për tregun e punës, mundësi të faktikisht tregun e bizneseve, mundësi që në ofrojnë dhe sa kanë shfaqë interesim të jenë pjesë e juja dhe bashkëpunëtorë. Nështë duke qenë vetë në krye të biznesit, unë kam insistu që të kemë më shumë gra në kompani. Ne jemi 11 punëtor, prej tyre dhe më thonë 5 jemi gra, kështu që kjo ka qenë, më thonë, edhe arsyja që unë jam mundu që të shtymë dhe si që përmenda të mësë bëjmë ndasi gjinore saj përket punëve. Ajo që kisha dorë, dhe më thonë, me potencu edhe gjithmonë e theksoj është se ne edhe në filtrim, dhe më thonë, punën që e kemi në depo, në procesim dhe në filtrim, kemi gra. Një punë që nështë është pa shumë teknike, shumë punë e burave kërkohet fuqi. Jo, nuk kërkohet fuqi nëse ka, dhe më thonë, vullnet për punë. Pra ndaj prej se janë gratë aty, edhe procesi i punës ka shumë më mirë. Janë më detajiste, janë më të përpikta. Më të organizuara. Më të organizuara, kështu që, dhe më thonë, kemi ndryshime pozitive sa i përket aspektit, dhe më thonë, të procesimit. Sot, mendoj që po ofrojmë profesionit të ndryshme, unë jam shumë e knaqën, dhe më thonë që edhe shkollat profesionale, sot kanë ndru, dhe më thonë, saj përket numrit të nëzënsve edhe po, të vajzave të reja që synojnë, më thonë, përfundimin në shkollave profesionale, dhe jo që të mbesin vetëm ndoshta në gjimnaz dhe pastaj të shohin ndonjë profesion që vjen tutje. Jo, mendoj që gjitha, dhe më thonë, duhet qysh në fillim të mendojmë tek gjeneratat e reja, sepse ne nuk mund të androjmë mendësin e gjeneratës më të vjetër. Kështu që letë punojmë me gjeneratat e reja, që të ndrojmë një mendësi, so i përket aspektit gjinore, dhe të i hapi mundësit për vajzat, kryesisht. Apo ishin e vajzat më dhe talentuara, më nështë akëm gullë se në arritjen e qëllimeve të tyre? Do të thoja, të talentuara nuk do të dëshiraja që t'i ndoja, kështu mirë, po vajzat, marë edhe parasysh meritën, më thonë jemi më detajiste, më thonë jemi më të përpikta në disa punë të cilat kërkojnë nështë ta më përpikmëri më të madhe. Kështu që unë edhe dëshiroj me impështet gratë edhe vajzat, nështë ta nuk po t'ingloj shumë si feministe, me gjitha të më thonë gjithmonë synoj që t'ju apë mundësin më përpara. Përpara. Mirë të flasim edhe pak me Merita. Merita, a është të doshëm në një shkollë veçanta, po vetëm e ke talent edhe dëshirë të punosh me lullet, të organizosh, ke një dyqan mjaftë të bukur, dhe dishom edhe pamjet të në ndërkohë? Faleminderit shumë. Në fakt, jo, nuk dohet në një shkollë e dur për me pas një dyqan lullet, mjaftën talenti, dëshira për me punu me lullet, po edhe për kraja normalisht. Kështu që jo, po në faktu në e kom edhe fakultetin e bujtësis për edhimtari bimore që më lidhet me këtë dek, kështu që më kanë dimu këtë gjë shumë, që me pas ma shumë informata për bimët. Po për bimë, kujdesin e tyre me siguri dhe pytjet kur t'i bëjnë klientet, e besoj që ju jeni e përgaditur. Pse jonë me qmime ashtë të lartë a lullet e këni? Për shambull, në Gjermani, tulipani është mjefti lirë dhe mund të gjesht në market, kudo? Po, e vërtet, në vendet tjera, në marketet ka shumë lullet, se do mësë lullet e buqetave, po në teknejën më shtrajt përshkak që edhe transporti, përshkak që lullet vim prej Hollandës, është këgjë i shtrajt dhe risat vjen këto, po gjithashtu edhe kujdesja e lulleve nërmal e rritë qmimin, përshkak që jënë këgjët ndishme dhe shumica e lulleve prishën, si që të si kamarët të hydrangeat. Dërisa të vinë këto, është këgjë, si do mësë në temperaturat verës. Edhe kërë që kalonë gjitha ta kufej, me pasë dhe njëra transportit si si bëhet, edhe ajo bëse që është më rëndësi. E ambienti juaj, ka gra cilësius të veçanta? Po, ne imbajmë në frigorifer lullet e prejme, edhe lullet në vazë janë temperaturë konstante, nuk ka asë nëzemi pas kondicionar që eftof temperaturën. E dimrit?
Dimrit mundohemi që me pas një temperatur ma nxehtë, edhe lullet për shambull që kanë nevoj për ma nxehtë, i vendosu me një vend ku është ma ngrët. Dhe më thonë edhe krejt që këtë proces është këtë gjaj vështirë. Po, e vërtet. Atëherë, Dona, gjëherë flitet pak më shumë për gratë në biznes, për udhëheqjen e tyre, por sfidat, të cilat edhe ju ndoshta i keni hasur dhe cilat janë aktualisht? Sfidat mirëjet janë më tepër, domethënë sa i përket edhe pjesës së dytë të punëve që ne i kemi kryesisht që janë aspekti familjar. Nëse je nën, automatikisht, domethënë përveç sa ti mendon për punën, mendon edhe për fëmijët, mendon edhe për familjen. Kështu që kjo është më e vështira sa i përket grave në biznes, sepse ne nuk mund të shkëputemi, nuk i kemi dy botë të cilat i ndajmë të ndryshme. Ne në vazhdimësi, domethënë, kemi edhe gjithmonë në ndërdijen tonë edhe aspektin e fëmijëve, detyrat, ushqimin, pastërtinë, gjitha këto domethënë janë barë e grave. Argëtimin e tyre me i dërgu dikon. Pikërisht, domethënë, nëse ne këtu domethënë duhet me fillu që të bëjmë ndasi, t'ju japim pak përparësi edhe burrave që të fillojnë edhe të mirren edhe burrat me punët e shtëpisë dhe fëmijët. Punët e shtëpisë dhe të fëmijëve, ne shohim domethënë si mos në kohën tonë, dhe të shumë kohë moderne, burat janë mjaft angazhuar sa i përket domethënë kësaj. Me gjitha të, mendoj që duhet pak më tepër, sidomos ne, si nëna, të punoj me fëmit tonë, me djemët tonë, unë jam nëna tre djemët, edhe unë e dy. Mundohem që ata të pak të në t'i edukaj që punët e shtëpis janë punë të cilat janë të dy anshme, nëse unë punoj teknikisht, edhe do me thonë me vaj të përdonën me një pun që është si pun e burave, edhe punët e shtëpis nuk janë pun të grave, po janë pun të barabarta, të dy gjinive. Miri, jemi krytë në fund, Merita, edhim që e inkuadrua pak më vonë, a këtë në e përësi, që fa kujdesi duhet të kemi me lullët dhe që fa njësi është të dërgash lullë? E cika dhe maharet në njësi është e mrekullueshme, përshkak që kur e shati kanë të ullumëturu me qato lullët që ti veç se i ke kriju edhe e ke botë të mundër për me i dërgu dheri tek persone, si të mësë njarëzit që jetojnë jashtë, është shumë ndjenje mirë, përshkak që ja mundësojna që me i dërgu një përësi, një kartolin që e shprej me malë, kështu që saj përket kujdesit e lulleve, krejt informuata atë mujnë mi marë në dyqanin tonë ose në Instagram, Flami Flower Shop, kështu që edhe nëse nuk e ka bletën a lullën, mundër të më na pytë, se që është me kujtes, buqetat i dërgojna në krejtë Kosovën. Lajmi mirë dhe biznesi mirë, besoj që do t'jesh inspirim i shumë vajzave të reja që nuk e dinë se çfarë të bëjnë, i kanë dëshirë, po nuk dinë se si do t'ja dalin. Falinderit shumë, e dona mi çfarë do t'a përfundoje këtë bisedë, gazetaria, besoj që të kanë ndihmu të jesh edhe prënd, me që të kanë ndihmua të jesh edhe udhëheqëse e mirë. Po, pa tjetër, gazetaria është profesionim i zemrës. Njëherë gazetar, përherë gazetar, nuk mundesh me u shkut. Sigurisht të më kanë ndihmu që të bëj PR për më të madhë për biznesin që e kam. Për vajzat e reja, gjithmonë më thonë, ju them që e ku e kemi jetë një shembull shumë të mirë, më thonë Meritën, që të hulumtojnë, mos të ndalen, mos t'i vënë barierave të vetës, më thonë, letjen të lira dhe gjithë shka është e mundur. Falimderi shumë për kohën që ndodhë dhe për vojën gjithashtu. Falimderi t'ju. Të ndërruar shikua, si uftojt e një dhe me tutje me Klan Kosova, ta ku e minesër me një edicion të radhës, andaj mos heshtin dorë nga ndërat e juaja të gjitha mund të bëhe realitet. Miru pafshin.